Sipas raportit më të fundit, Shqipëria ka një shtet të kapur nga korrupsioni, ku individë të fuqishëm, institucione, kompani dhe grupe të fuqishme brenda dhe jashtë vendit kompletojnë që politikat, mjedisi ligjor dhe ekonomia të shërbejnë interesave të tyre private në dëm të publikut. Studimi përfshin 12 vitet e fundit nga 2008 deri në 2020 dhe arrin në përfundimin se kapja e shtetit në Shqipëri është rritur ndjeshëm dhe se korrupsioni në nivelit të lartë nxitet nga privatizimi i pronës publike dhe i shërbimeve. Ky raport mbështetet në një përmbledhje rastesh korrupsionit të nivelit të lartë që kanë të bëjnë me rjetet klienteliste, korrupsionin në sistemin gjyqësor dhe ligjet e bëra me porosi. Nga kontratat që ne kemi ekzaminuar që janë pjesë domethënë rasteve të korrupsionit, janë shumë vërtet shumë të konsiderueshme dhe të nda. Nuk bëhet fjalë për korrupsionin administrativ, horizontal, atë që ne e kemi në përditshmërinë tonë, po bëhet fjalë për një korrupsion vertikale, për një korrupsion që përfshin zyrtar të lartë dhe me vlera të konsiderueshme për sa i përket keq administrimit të pronës publike. Në dekadën e fundit u forcua bashkëpunimi mes politikës, biznesit dhe krimit të organizuar, një bashkëpunim që vitet e fundit ka arritur kulmin e tij. Aty analizohen në detaje procese të shumta gjyqësore të dyshuara për korrupsion, të cilat janë toleruar ose janë mbyllur fare nga prokuroria dhe gjykatat, po ashtu renditen edhe shembuj ligjesh të dyshuara se bën me porosi, të cilat miratohen me shpejtësi dhe me mangësi nga parlamenti në mungesë të transparencës dhe konsultimeve publike. Një dispozit e cila e detyron deputetin që të nëse ka pronësi aksione ose kompani private duhet t'i shesë ato dhe t'i kaloj tek dikush tjetër, por kjo nuk zbatohet dhe kemi raste të shumta të deputetëve në kuvendin e Shqipërisë të cilët nuk kanë shitur pronësinë e tyre, aksionet e tyre në kompani private. Shqetësim kryesor mbeten edhe ligjet e bëra me porosi, të cilat lehtësojnë skemat e korrupsionit të nivelit të lartë. Bazuar në shqyrtimin e rasteve të korrupsionit të nivelit të lartë dhe ligjeve të bëra me porosi, situata ka pësuar përkeqësim të dukshëm. Shumica e projekt ligjeve propozohen nga qeveria, por dokumentat e tyre mbështetëse nuk shtjellojnë arsyet e propozimit. Qeveria anashkalon konsultimin publik, i cili sipas raportimeve nga shoqëria civile nuk është sistematik dhe rrallë merret në konsiderat, thekson raporti. Ne kemi kapur pjesën e gjyqësorit, që është i kontrolluar nga politika, dhe ligjbërjen me porosi. Pra nga një ranë, ato grupe apo interesa ilegjitime sigurohen që të mos në të shkojnë nga ligji dhe nga ana tjetër sigurohen po ashtu që ta bëjnë ligjin sipas interesave të tyre. Këto dy elemente do të thoya që mjaftojnë për cilin do grup apo rrjet interesash ilegjitime për të siguruar pandëshkueshmërinë e tyre dhe për të siguruar po ashtu edhe kontrollin ndaj të gjithë shtetit. Përballje me kapjen e shtetit në Shqipëri do të mbetet një sfidë e rëndësishme për shkak të trashëgimisë një qeveri autokratike që përpiqet të kontrollojë dy pushtetet e tjera, legjislativin dhe gjyqësorin, pa sigurisë së rezultateve të reformës në drejtësi dhe një procesi politik të dominuar nga paqëndrueshmëria, thekson studimi i organizatës Transparency International dhe Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim. Në raport veçohet se integriteti i procesit zgjedhor është dëmtuar rënd nga bashkëpunimi mes partive politike, zyrtarëve publik dhe grupeve të krimit të organizuar për blerjen e votave në zgjedhjet vendore dhe ato të përgjithshme në këmbim të shfrytëzimit të institucioneve publike për interesa private. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.